Già, e se te ne passano i soldi, c'è da che con il zebuco. Questo di oli ti doli di dire, non ho carovo. Cavalli? Tu carovo per il zebuco? Sala. Può, già, ma carovo da una caperzona. Ma se ne ti rendono di convivio? Io, già, io, ne mi rime. A canarua la ta! Se Allah o thot në sulën të ha, mos jeni të ashpër ndaj jetimave, e mos jeni të ashpër ndaj jetimave. Muhammedi a.s. në hadith thot, unë dhe kujdestari jetimave, do të jemi së bashku në gjenet, si ku këta dy gishtat e mi që janë afër. Probitemi, mos harani se risko është në dole në Allahot, kjo është sprovë për këtë për neve. E në qovë se tha për nga mesam me një hadith, kur ti rjedh loti jetimit në tokë. Dridhët arshi Allahu të zëvgjel, dridhët arshi Allahu dhul gjelel, edhe Allahu thët me lajkev, kush janë ato njerëz në tokë, që ja qesin lot i timit, a nuk e din se ka Allah për mi kry, a nuk e din se në dëshkime Allahu të shima, pra e përjeton në ran, lotin e timit edhe Allahu dhul gjelel. Kënë i riu në raport me këtë qështje. Për ata të ndëruar vlezër, do t'i pët zeqatë, do t'i pët sadakë.